Mes ditën e nesërme, pritet që këshilli bashkiak I Durrësit të mbajë një mbledhje jashtë radhe nëpërmjet mjeteve të komunikimit elektronik. Në rendin e ditës është përcaktuar vetëm një projektvendim. Konkretisht, ai I miratimit të listës së 5 të subjekteve përfituese, të cilët do të përfitojnë masën e grantit të rindërtimit të banesave individuale të dëmtuara nga tërmeti datës 26 nëntor 2019, sipas projektit model.